Rana Hedhun, një plazhë egzotik mes shëngjinit dhe veripojës, për prej vitesh vazhdojnë vazhdon të, të reqëve me një turistëve nga të gjitha trojët shqiptare dhe diaspora. Bashka dhe tari Coli nga klina Kosovës, pas 30 vite punë në Zvicër, ka investuar në ndërtimin e këti objekti hotelier pikrisht pranë plazhit, mahnitës dhe më të veçantë në bregdetin shqiptar si që është Rana e Hedhun. Shëngjini ka veçantin ma brilante detit Adriatik. Oshtë është një ndër plajat më të mjerë të detit Adriatik. Po, gëzën një përmi natyrore të është kurative, pishat, jodi, ka shumë shka. Në këto ditë pandemie, pas heqje se masave shtërnguese, vjetëre një interesimi shtuar i pushuzve nga Kosova për të kaluar pushimet të këplajë i Rana Hedhun, ndërko që vjetëre një mobilizimi qendrës hoteliere Albani për të ofruar një shërbim sa me cilësor. Në këtë vit startojme dhe me restorantit, në dhe mujmë komplet një aranjman dhejtuar me, me ofru. Shërbim ushime bio të prej fermës të fshatet, përgjësi ushime ekzotike, ushime moderne, po dhe tradicionale. Jemi komod, jemi si në shtëpin ton, por aje që të bënë pastaj ta them kështu kushtimisht të flotërosh, është kur i frekuentan plashet, dhe është shumë e mirë sepse ka shumë hapsirë. Falë punës profesionale të kristëcolit dhe stafit të ti të specializuar, në mjediset e kësaj qendre turistike mund të shihen emrat të njohur nga Kosova, por dhe personalitetet të kulturës dhe artit nga Leja, Shkodra dhe qytetet e tjera. Dje mira hatë, deti o shumë i mirë, vendet janë shumë të mira, mi këpërit jashtë e jashtë zakonë shmemë. Ka koha që adretarit mi dëshmohet me investim, me ekonomi, me, me këto gjona, edhe javlenë. Shembulin e kristësolit do duhet të ndjekin edhe investitorët të tjerë. Bregdeti Shqiptar para qëtë një mundësi jo thjesht vetëm për të pushuar, por edhe për të zhvilluar turizmin bregdetar.